edhe në muzeun e të ekspozuar tashmë në muzeun kombëtar të fotografisë Marubi. Është interesante për vetë faktin edhe historisë që kjo fotografi përfaqëson. Përfaqëson. Po. Theksojmë që në ato vite ish ministri i drejtësisë asaj kohe Hoxh Kadria, po. Njëkohësisht edhe kryetar i Komitetit të Kosovës i dërgon një letër urgjente Kel Marubit, po. Në mënyrë që ai të merrte atë aparatin e tij fotografik për të shkuar dhe për të dokumentuar të gjithë masakrat, të gjithë genocidin që po. Serbët e Malazez po bënin mbi popullatin shqiptare po. Në zonën e Hotit, Kastratit, Gruc, Hotit edhe Kastratit. Dhe në fakt, kjo metet interesante si fotografi, sepse e gjithë kjo popullësi e ullhequr nga klerikt, këtu kemi një imam të qytetit Shkodrës, këtu kemi disa personalitetet tjera, si që është Pashkobardhi, Mati Pranushi, apo Anton Harapi, e po kështu edhe Muldelia, një tjetër general i rëndësishëm i ushtrisë shqiptare në Sokohe, dhe si të cilët po? Cil e sjellin gjithë popullin për të fotografu për para studios së Marubit. Dhe kjo fotografi është bërë në qendrën e qytetit kjo është të Shkodrës. Kjo është qendra e qytetit të Shkodrës. Qendra e qytetit të Shkodrës. Bashkë me një parull të shkruar në frëngjish qytet po. Po, Komarmark de Deville de Refuge de Hoti Kastar de Grua, viktimë të genocid Dalemi. Dhe si u retushua kjo foto? Atëherë, fotografia metet e njëjtë, po? Por hiqen vetëm klerikt. Ma nxirr pak versionin tjetër. Është pra, njëjtë, është publikuar në vitin 1982 dhe kjo është fotoja po. Origjinale, ndërkohë që në publikimet në vitet e komunizmit zhduken klerikët. Ku janë zhdukur? Janë zhdukur. Ja, ja ku i kemi. Është zhdukur Hoxha, i cili ka qenë këtu. Është zhdukur Muldelia, Pashkobardhi, i cili është këtu. Ata në të nëharapin gjithashtu edhe... Pra ky është versioni original i shkrebu nga Marubi, ku në mes ndodhe Vicenç Prenushi, Anton Harapi, Mati Prenushi dhe dy personalitete tjerë, të cilët janë zhdukur krejtësisht në foton që publikoi në vitet e komunizmit, dhe cila po ashtu e ka të sakt diqiturën, demonstrate malësorve të Hotit Gruzës Shkodër në shkurt 1914, kundër mizorive serbo-malazeze në tokat e pushtuara. Por personat që kishin organizuar demonstraten janë zhdukur nga fotografia. Në fakt një version tjetër... Kemi plot, ka gjithashtu edhe fotografi të tjera, që në fakt jo vetëm që ndërhyret për të hequr një pjesë të... Në shumicën e rastëve... Kishte një strukturë që merej vetëm me heqen me retushimin? Po, kanë qenë edhe reportet e dekorve, të asaj për ju dhe piktorët të cilët mereshin vetëm me këtë punë? Po. Me retushimin e fotografi. Edhe fotografët të nërushim mereshin vetëm me këtë punë. Ndërko, më nxirë pak 10-200, lutem.